Përshëndetje të gjithëve. Siç e tha edhe kolegja ime Malinda Dhuka, sot në Këshillin e Ministrave janë miratuar dy dokumenta të rëndësishëm politik që konsolidojnë pozicionin e Shqipërisë në rrugën e saj drejt andarësimit në Bashkimin Evropian. Pra sot miratuan pozicionin negocius Shqipërisë dhe ku presim shumë shpejt të ulemi në tryezën e dytë ndërqeveritare, por dokumenti tjetër i rëndësishëm politik që u miratua sot në Këshillin e Ministrave, që është pjesë përbërëse e pozicionit negocius Shqipërisë dhe që përforcon pozitën e Shqipërisë në këto negociata, është udhërëfysi për funksionimin e institucioneve demokratike, ku Ministria e Drejtësisë ka qenë lider në hartimin e këtij udhërëfysi, duke drejtuar një grup të madh ndër institucional me 43 institucione të përfshira, ku rolin kryesor e ka patur Kuvendi i Shqipërisë. Thelbi i këtij dokumenti ka të bëjë me fuqizimin e funksionimit të institucioneve demokratike, në themel të cilave do të jetë transparenca, llogaridhënia, integriteti dhe eficienca e këtyre institucioneve. Pozicioni negocius i Shqipërisë do të udhëhiqet nga dy dokumenta tashmë që janë dokumenta pune, udhërëfysi i shtetit të drejtës dhe udhërëfysi i funksionimit të institucioneve demokratike. Ky udhërëfyes ka 128 masa. Nuk janë angazhime, por janë detyra shtëpie që ne për një periudhë 2023-2030 kemi marrë përsipër për t'i kryer në raport me pozicionin ton negocius me Bashkimin Evropian. Janë masat karakterit ligjor, masat karakterit administrativ, institucional, por dhe masa performance. Ky udhërëfys që ne miratuam sot, le themi, i është nështruar një konsultimi të gjërë, jo vetëm me institucionet e përfshira në hartimin e këtij udhërëfysi, por dhe me shoqërinë civile. Janë 12 takime të përbashkëta që janë mbajtur me shërbimet e Komisionit Evropian, dhe masat e parapara në këtë udhërëfyes janë brenda të gjitha pritshmërive që pret Bashkimi Evropian nga Shqipëria në procesin e negociatave. Për ta përmbyllur, dua të them, Shqipëria sot është në një pozicion solid që s'ka qenë kur më parë në raport me Bashkimin Evropian dhe rrugën e saj drejt integrimit. Mbrëmjet nga syri televizion. Së të mënja, cilë ka qënë vota juaj gjatë seancës në vendimin e gjukatës kushtetuese, për qështë e vendimin gjukatës kushtetuese, saj përket kërkesës për quar mandatin e zonjë 6 kanë gjukatë kushtetuese. A keni abstenuar? Në fakt, vota ime është publike. Reflekton qëndrimin, të lutëm, reflekton qëndrimin e grupit parlamentar në raport me këto vendimarje, dhe për të qënë i qartë me një fjalë, grupi parlamentar i Partisë Socialiste në parlament ka vendosur që këtë çështje ta çojë Komisionin e Venecias për të marrë një opinion miqësor nga Venecia. Le të themi, nuk është çështje e mbyllur për Kuvendin e Shqipërisë. E kemi dërguar atje, siç kemi vepruar historikisht për gjatë gjithë tranzicionit ton, sa herë kemi pasur përplasje të tilla institucionale, jemi drejtuar Komisionit Venecias për të marrë një opinion miqësor, dhe le të themi, të gjitha palët në Venecia kemi gjetur për herë dakordsinë dhe zgjidhjen. A mund na thoni nëse është normale që një ministri i drejtësisë një vendi të mos respektoj vendimin e gjykatës kushtetuese dhe të mos ta zbatoj atë, dhe keni një shëndrim dhe një koment për faktin që sot po për këtë çështje opozita ka ngritur një padi penale ndaj jush dhe deputetëve të tjerë të majorancës për pengim të ekzekutimit të vendimeve gjykatës kushtetuese? E lutem, ju keni pyetjen, unë kam përgjigjen. Dhe përgjigja ime është ajo që sa po thash. Edhe si ministër drejtësie po të doni, edhe si deputet i Partisë Socialiste në Kuvendin e Shqipërisë, çështja për të cilën ju po pyesni është në Komisionin e Venecias. Një konsult me Komisionin e Venecias, një opinion miqësor nga Komisioni i Venecias, sa herë kemi paqartësi në lidhje me një vendimarrje që i kërkohet sovranit. Si ministër drejtësie, ju lutem na sqaroni, a prevalon Komisioni Venecias apo vendimet e gjykatës kushtetuese? Do të presim, mund të sqaroni si ministër të gjë opinionin e Komisionit Venecias dhe do të ketë një vendimarrje të Kuvendit. Le të themi, Kuvendi i Shqipërisë është sovrani. Mbi Kuvendin e Shqipërisë, Kuvendi të Shqipërisë nuk mund të sovranit nuk mund të imponohet askush. Prandaj sovrani në rastin konkret ka vendosur
ti drejtohet Komisionit të Venecias për t'i thënë, kjo është problematika që kemi, këto janë vendimet e gjykatës kushtetuese, ju lutem na jepni një opinion miqësor, siç kemi bërë historikisht, edhe ne edhe pala tjetër që sot është në opozit, për të patur një vendimarrje që shkon në një gjatësi vale me kushtetutën e Republikës Shqipërisë dhe në harmoni me kushtetutën. Zoti Minister, duke referuar këtij vendimi që ju keni marrë, sot keni shkuar në SPAK, ju së bashku me kolegët tuaj deputet për shkak të këtij vendimi, ku sipas nenit 320 të Kodit Penal rrezikoni deri në 2 vjet burg dhe humbjen e mandatit. Dhe duke referuar aksionit të opozitës, përveç se bojkotit, kanë paralajmëruar protestë në 7 tetor, një rrugë pa kthim deri në qeverisje teknike. A është gati qeveria që të ullet në tërëjës për një qeverisje teknike me Partinë Demokratike? Faleminderit. Tani, unë dua t'i kthem pra pasaj për të cilën jam këtu zbashku edhe me kolegen tima Dhuka, për të bërë me dije opinionit publik pozicionin e qeverisë shqiptare dhe shtetit shqiptar në raport me një rrugë pa kthim që është rruga e integrimit Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe sigurisht që kjo është sfidë për Shqipërinë, është sfidë për institucionet shqiptare. Shqiptarët kanë probleme të cilat kërkojnë zgjidhje dhe zgjidhjet vinë me punë, vinë me objektiva të qarta dhe nuk mendoj se ka një rrugë tjetër pa kthim përveç se kësaj rrugës që thash unë. Shqiptarët tashmë pas 32 vjetësh tranzicion presin nga qeveria shqiptare shkurtimin e rrugës për të bërë antar me të drejtat plota i Bashkimit Evropian, siç e kemi vendosur targetin ton në 2030. Rruga tjetër është rrugë pa kthim, por është edhe një rrugë pa krye. Unë nuk mendoj se hallet dhe sfidat e Shqipërisë dhe shqiptarëve zgjidhen me mosbindje civile ndaj drejtësisë dhe nuk di forma të mosbindjes civile që shkojnë në dhunë jo verbale, por në dhunë fizike, dhe edhe me shkatrim dhe djegje. Kjo është rrugë pa kthim, është rrugë pa krye për ato që kanë marrë përsipër të bëjnë, por që kjo nuk i shërben as Shqipërisë dhe as shqiptarëve. Ka pyetje tjera? Shumë faleminderit.